Ky emision mund ndësohet nga Emona Group. Përshëndetje shikues të televizionit Dukagjini të emisionit Sheshëm. Faleminderit që jeni edhe këtë të diele të fundit për këtë sezon të emisionit Sheshëm. Ne edhe sot sigurisht jemi përgatitur që t'ju sjellim receta dhe biseda nga më të ndryshme sikurse çdo herë tjetër. Këtë të diel patjetër që kemi mysafir me mua, do thotë unë do të gatuaj në këndin tim dhe në këndin tjetër kam të ftuar një mysafir e cila nuk është kuzhiniere, nuk është diçka nga gastronomia, por është një estetiste. Qyshe do rani, qyshe do zakoni dhe pjata do të me qenë bukur, po sot edhe ne duhet gjithsesi me u dok bukur, aq më pak në këto ditën zeta vere, kur kemi vërshuar të gjithë nga profesionistët e bukurisë, sepse sot kur flasim për estetikën, vërshohemi në rrugë të ndryshme, do thotë flasim për gjithçka. Po krejt këtë temë kemi mishëllu bashkë me mysafirën, të cilën e kam ftuar sot, e ajo kam gatuar një recetë dhe kam na treguar gjithçka për këtë ditë nxehta vere se si duhet me u kujdes për lëkurën tonë, për veten dhe gjithçka rreth estetikës. Me mua kemi me gatu bashkë dhe me bisedu është të ftuar sot në Sheshëm estetistja Dafina Vrajolli, të cilën e ftojmë bashku. Mirë se erdhe, Dafina. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit, Dafina, që jo ardhe dhe që e këndo konë. Sot e djele, a punoni estetistët ju? Jo, të djele pushojnë. Pushojnë. Qysh janë këtë ditë nxehta vere me punën që ju e bëni? Sa po ki ko me menu për ushqem? Gjdo femër që punon normal nëse dëshiron, nëse ka vullnet, gjithmonë gjenku edhe për pjesën e ushqimit, për përgatitjen e ushqimit dhe për kohën për familje. Kështu që kohët e nxehta kanë filluar, tani edhe të gjithë mërgjimtare, sigurisht se e shohim. Mërgjimtarët kanë ardhur. Një pyetje para se me ime gatu, po do më ta bëj, po besoj që kemi më përgjigj, sinqerisht. A janë çmimet në Kosovë më të lira, mirëmbajtjes trupore, apo pse zakonisht shoh që kur të vinë këta, si kur në shkallohemi në pak rezidentët? Jo, nuk kanë shkallohet asnjë, por çmimet janë më të lira këtu në Kosovë, duke pasur parasysh rrogat këtu, për atë arsye janë edhe çmimet më të vogla, janë normal që mund çdo femë që t'i kushtoj rëndësi edhe familjes, që po edhe të kujdeset për vetë. Mirë që ju kemë, shqyrë që ju kemë. Kanë dy Dafina është knetë, lutam kujdes nga kablat cilat i kemi në skenografi. Dhe për pak, na me bisedu dhe për recetën që kime gatu. Para se mi fillu me folë për recetën, time dhe të Dafina, gjithësi është koha me falenderu sponsorin toni, cili ka mundësuar realizimin e emisionit Sheshëm. Është Emona Group, të cilat me shumë produktet të tyre, të cilat i kanë në distribuim në vendin ton, kanë sponsorizuar emisionit Sheshëm, duke unisur nga qaj maj miri ven, qaj i zi që ne i quajmë, qaj e mona, dhe pa tjetër sloganin e kanë të nuk do duhet ndryshe të ta quajmë këtë qaj, për cjellur nga qajrat të ndryshëm, që të bimive dhe frutave. Me pas kemi vajrat të ndryshëm, të ullirit dhe vajnë nga misri pashtu dhe vajnë më të ri, e kemi edhe vajnë nga avokado, që unë sët kam e bëjnë një recet ku kam e përdor këtë vaj, pse jo dhe Dafina. Qka s'kemi? Me pas kemi salcat e kuzhinës, salcën e domateve regja, salcën Chef Napoli, kemi salvetat e kuzhinës Luisa, kemi qokoladat të cilat gjithësi duhet me i provu, dhe kemi gjithë shka tjetër, mund të shini edhe në kantin tonë, kemi orizin, kemi pasulin e mona, gjithë shka, kemi pastat matë mirat në ven, pastat regja me një kualitet super, super të lartë. E kur po flasim për orizin, sot Dafina ka më në përgatit një recet që ka me përdor, me sa di, orizin të cilin e kemi në minimarketin tonë në studio. Okej, sa e përdor Dafin orizin Perla? Çdo herë përdoret në shtëpin tonë, përdoret orizi Perla. Është orizi që
është më e mirë, është më e shëshme. A pra tregon pak a shumë për recetën që sot kime... Recetën që përdori unë sot, zakonisht, djali im, non-stop, ushqimi ti preferum është risotto me fruta dete. Shdo që për risotto me fruta dete nevojitët qep. Po qep ti kemi këtu, nëse duhet qep e bardë kemi dhe anën tjetër. Qepa që, zakonisht, një speci kuq, domatina. Okej, sjellë domatina. Frutat, rozmarin dhe erza, piper. Krep. Dhe vajra ti ki. Kërë? Erëza. Erëza si pas dëshirës sigurisht. O, shka do që i qi? Vajnë, kemi vajnë nga misri, vajnë u lirit ekstra të virgjër dhe vajnë e avokados, që kish një shie super të bëtë mirë. Vajnë avokados është me shie ma mirë, shë që e pak më dhe qatë. Në regull, vetëm që të kemi kujdes se këtu e kemi një melmes tjetër, të siel unë kripën e ki këtu, që që bëj kujdes sepse nuk ju kemi shkruar emra për këtë arsye. Mund është me fillu, krej që ka du, Dafina i ki... poshtë kuzhinës, të njere, fërtire dhe këto të njajshme. Ndjeho si në shtëpi, halaka, të rëzosh ka do që duhet. Dhe nga ana tjetër, para se mi fillu bisedin me Dafinë dhe gatimet, sigurisht, unë, para ke shikuzve besnik, të cilët kanë qëndruar nga muaj janar dhe deri tani me emisioni Shishëm, ku besoj që ju kemi cilu recetat të ndryshme, biseda dhe shumë qka të qeshura shpesher, shpesher kemi pasur edhe ne i rëmuj si që kemi edhe në shtëpje. Unë sot kom vendos me përgadit një recet të pas parasysh temperaturat e lartën për të cilat po kalojmë dhe dinamikën që në avështohet verës e daljeve dhe të tjera që kemi. Kom vendos me përgadit një recet e cila është shumë e thjesht, kom përgadit patatet e cilat kom i zi si fillim, dikun 20 minuta kanë më zi dhe më pas, pasit të zihen, kom i vendos në tepsit e mufinësave, të shtypura siguresht, dhe këpur dhatë bashkë me një qep, kanë me u fërgu në tigan, me vaj, me krep dhe piper të zi, dhe pasit të fërguan, kemi me ishtu në atë vrimën ku bëhet si për patateve, po ashtu, para se me i fut në fur për shumë pako, kemi me ishtu edhe djathin parmezan, dhe kaqë. Ka që kemi. Filojmë, ju duhet, okej, ju duhet dorëzat, da finin e kemi sigurisht estetiste dhe pa tjetër donë me qenë me regula, me protokoll, po që urno. Ndësh me i marë. A i gjete që ka tu deshtën? Okej, po filojmë. Okej, si filim, unë po i marë patatët edhe po i vendosi për diku 20 minuta. Dafina, a ki problem me qepën? Jo. A të lotojnë sytë, qështë nga lotojnë krejtve? Urna? A të lotojnë sytë, qështë nga lotojnë krejtve? Kur te... E kuqe jo, e barë. E kuqe është shumë interesant. Fakt është që e kuqe nuk është lëtësilëse, qështë është e barë, da? Po. Sa është rëndësishme të ushqyërit në... në pjesën e jashme, s'po flasi për organizmi, po të paktën për pjesën e jashme të lëkurës, sidomos të ashverës, kur trajtimet me laser, trajtimet qka s'kini jo tjetër në shërbimet që ofroni. Sa është rëndësishme? Po si fillim të regom qka ofrohet në qendrën e ju? Në qendrën tonë, realizojmë depile me laser, tretmane trupit, ftyrës, botox, filler, realizojmë edhe trajnime, ku edhe kemi përfatësin e aparaturave alfa laser, kemi përfatësin për Kosovë, edhe kemi përfatësin e kozmetikës gjërmane vapor. Ku dhe kryjmë trajnime edhe për femrat që dëshirojnë të fillojnë një biznes të ri me estetik. Ju muajnë edhe trajnime? Muajnë edhe trajnime dhe certifikimi njëhet ndërkomtaresht. Në fund trajnimet ato certifikohen dhe certifikimi njëhet ndërkomtaresht. Sa është rëndësishme si pjesa e pare pytjes që e nesëm na me pas kujdes se qka hajmë, për shambull, mas një trajtimit,
po e marr laserin që Vera din me nash, me shtu kërkesa sigurisht edhe ti jo për me bo trajtime me laser. Qoft në fyr, qoft në çfarë do zone të lëkurës tonë. Normalisht që ushqyrja jashtë për shembull fast food, kështu që për shkak kohës dhe të ushqimi sa më shpejt, çdo herë ne marrim fast food dhe ajo normal që nuk është e mirë, se ushqimi i shpejt normal që ndryshon edhe hormonet. Patjetër. Dhe pastaj mund të kemi problem edhe për shembull me qime, sepse kur ndryshojnë hormonet edhe qimet fillojnë me dalë. Me u bo ma të tërë. Ma shë regullu krejtë hormonet, pastaj normal që duhet të kemi edhe të mirët me terapi hormonale, të kontrolohet endokrinologja dhe të fillon edhe me terapi hormonale dhe të fillon trajtimet me laser. Se përshka kushqyrjës keqe normal që mund mënët me kunder efektës reagu edhe hormonet, ndryshimi hormonal. Pastaj, për shembull, edhe të tretmonet e trupit, celulitit të femnat, që është i pa dëshiruar edhe çdo femër. A ka arrit në i teknologji, në i lojt i teknologjisë fundit, këto evullimet që me të pakten me minimizu, së po tha me eliminu krejt, po të pakten mu minimizu? Normalisht që ka arrit aparatura, për shembull, ne në qendrën tonë realizojmë tretmonet e trupit me Tesla Body Firmer, është aparatura më e fundit që ka dalë dhe për ka ti për rezultat. Masnej është maderoterapia. Maderoterapia është tretman manual që bën me mjetët të drunit dhe ka rezultat shumë të mirë. Po normalisht që duhet sa ma shumë trajtime dhe normal që duhet pak edhe kujdesi gjatë ushqimet. Konsumi ujit, si do mos të ditë më zeta? Uje, sa ma shumë që me pi uj për me eliminu pjesën toksina, qëfar dhe toksike të trupet. Sa ti për shumë le ki të zërsh me ju përmbajt rutinës vetë të pas parasysh e ingarkume me punë, sa ti mërin me mirë mbajt veten edhe më ushqy shëndetshëm që mos me pas nevoj për trajtimet për hershme. Tu pas për asysh që je jashtë zakonisht e ngarkume, a mrin me përgadit diçka për shpis, me marë në pun, që me ik ushqimeve delivery që zakonisht na imponon për shka këtë kohës tonë? Pak është problem, edhe nëse punon, edhe nëse mirësh me përgatitje në shemë punën në shtëpi, është pak... Edhe jo 5 orë dhvynë, sigur. është shumë problem. Po, prapë se prapë mundohem t'ja kushtoj edhe shtëpis, ushqimit, dhe mundohem të ushqim sa ma shëndachë. Sa ma shëndachë më gjithë sistemi. Sepse t'i është një estetista dhe të ushqesh në mënyrë jo të mirë, cilë është mesajë? Ti je pas shyra, është dhe klientit, pas taj nuk është se drejta dhe ajo. Kur të vjen të jo një klient e ose klient, trajtimi të është në të dyja gjinit, siguresht, ajo që ka shojnë është ty? Qështë shojnë ty, presin rezultate? Ka klienta që thojnë, vinë të shojnë ty edhe thojnë. Po du qështu? A ki mundësi qështu për shambull buzë qështu? Ka mundësi veç forma të. Mas dhe, pjesën e fillerit edhe botoxit e kena doktoreshën që realizan, është doktoresha kirurge plastike. Ajo është doktoresha avushe që e përshëndesëm shën. Puna e saj është jashtë zakonisht e mirë, të gjithë klientat janë shumë të naqën. Qysh nga viti 2019 që kemi hapë biznesi, ajo ka fillu bashkë me neve dhe... Dohan ju operoni nga viti 2019, po? Prej viti 2019, ne kemi startuar me biznes. A është e lehtë me gatu që tash? A është ma e lehtë me gatu, a me bo një laser që?
Nuk e kam problem gatime, e pëlqej gatime, pjesën e kuzhinës e pëlqej shumë, por varësesh prej kohës, prap gjeku. Nëse na deri ora 6-7 mbrëmje punojna, po. Shtu që në basë asaj kohë, basi të shkoj, mundohem marrë edhe atëherë në ushqim më të lehtë, sigurisht. Po, ma të shëndeshëm. Djali ytë, sa është, a pëlqen ushqimet e tua dhe shka zakonisht kërkon prej teje me i bo? Zakonisht, ushqimet e detit i danë matë shumëte, edhe risotto, linguini, pastat, pancake, pastat, gjitha. Gjithë pastat. Në këdim duke fëmijëve mi u bo pastat dhe në mëngjes honë. Edhe, urda? Mi u bo fëmijëve pastat dhe në mëngjes honë. Me i toleru në këtë pjesë, e përfundojnë mëngjesin edhe me pasta. Sidomos më poflasim për mëngjeset vona, së poflasim për mëngjeset të orës 7-8, po, sidomos kër i përdorim pasta 3G-a që i kemi nga një prodhus, nga sponsori jënë, prodhusi është italian. Qysh po të shkallë? Shumë shpejt i paske bo. I e mësute me rand klientav aty. Një përfundu mësë milion me pritë shumë. Këto frutat e detit janë mix. Paska midhje, paska shas, paska këto. Okej, me zisë pun pritët. Orizi pirlja është i një tërsie super të mirë, po më vjen mirë që po e përdorësh edhe ti. E që paske vendosë në pjallë. Super. Mirë shumë. Falem për mërgjimtartë. Excel-i aty i... Recepcionit tonë, a është mbush me ma shumë me mërgjimtare? Prej kur ka fillu 15 koriku, ata veç kanë fillu prej 8-torit, 10-torit vitit kaljum të marrin termine. Por, mirë është shumë. Sajën, po flasim për sasi, po sajën të knaqën me cilësin e shërbimeve, jo veç të jo, po me që mbanë ligjërata dhe sigurisht një pjesë dërmuse e njerëzve ose e profesionistëve që e krynë këtë punjën edhe në zënës nga shkolla juj, nga kurset që juj imani, sa e në të knaqën, sigurisht dëgjani, flitet rrësoj teme, sa e në të knaqën. Klientat janë shumë të knaqën. Ata nën stop janë falenderus, po mundohemi që gjithë energjin pozitive të atërgojmë të klienta dhe mundohemi që gjithmonë t'i qëndrojmë mbrapa klienta. Ka klienta që edhe nërë të vona, nëse ka nevoj t'i shka, shkrujnë, thiren, nënstop përgjishme telefon. Dhe nënstop pojnë që shumë mirë e kene... Shërbimin shumë mirë. Me shërbim janë shumë të noqë, na mas shumë të që kemi me laser, depile me laser. Klienta që mas shumë të frekuentohet në qandrën tonë është lasere. A është ma e në tash, ka ndryshu termat këdrejtem? Ma që gjdo femën vuan nga qimet, që tani... A jenë përhershme, sigurisht këto tretmane, apo duhet në periuda caktune me u përseri që me u mirë mbajt? Depilimi me laser realizohet nga të rëstin të vitet. Edhe verës? Po, edhe verës. Seancat realizohen në gjdo 4 javë, maksimum 5 javë, mënët me shku. Prej seancës të parë, klienti vrenë rezultat. Me seancës të parë, ljargohen qime, dikon zhdukën qime, dikon 15-20% qime. Gjdo seans është e vektive. Nuk paraqet problem edhe gjatë sezonit verës, që shkojnë në për pushime verë, në për solariume, nuk paraqet asnjë, ekspozohen djelë, nuk paraqet asnjë problem. Nuk është nevojshme edhe të përdorin që po realizan laser të përdorin edhe faktor mbrojtës, kështu nuk është në vëjshme. Për pjesën që ka realizu laser, do të më mbrojt nuk op. Nesër me njerë ka realizu sot laser, nesër me njerë mundet më ekspozu në tjelë, nuk para qatë asin problem.
Interesant. Efekt ansore nuk ka. Shumë thashe thëme mes shoqeve, mes motrave, jo po më tha, jo pat një efekt. Normal, çdo klient që vjen, vjen me... ka realizu laserën, mas ne bisedojnë, au shumë mirë po realizu laserën, shumë po ka rezultat, shumë efekt. Normal, laserën zhduk kimën e zez, kimën që ka pigment. Laserën kimën të bardha nuk i zhduk. Jo, nuk i nja. Shtu që ata klientat që kanë qimet e bardha... Juroj fatera. Juroj fatera. Në është ta teknologjia non stop. është më prodhem. Të tratojmë këtë pjesën tjetër që kanë vështirësi në... sepse është zëmës vera, dojmë u duke me qenë... ma shumë se më u duke bukur, dojmë me qenë konform me vetën. Moj të afin atë kara, po gatun shumë shpejt, atë kara me gatu kështu për njerës ma shumë se familia jo të ngusht. Po. Kështu je shpejt, në punën që bënë, je shpejt edhe nga tim me musafir pakës ma shumë, veç më zua betë dhe këtu jemi, dikon, rreth 10 persona jemi. Edhe specialitet kështu që e kam është baklava. Baklava krejt e dëshiroj. Po logaret që e vitë sot ke qenë shumë e zënë, se na i kështë e pruni... Për ndryshë, Dafina ka arë dhe me dhurat, publikisht e falendroj për dhuratën, po nuk e di qëfar dhurat e është, se nuk patëm ku me hapë, drejtë në studio. Në kemi siel një set nga kozmetika Bobot, që dhe posedojmë, kemi përfacim për Kosovë, atje është një serum, anti-age dhe krema është anti-age. Bashkë më kanë arxhu. I përdor, rezultat ka shumë mirë. Okej. Do më thonë, edhe frutat i hedhë me njëhera, se kanë fillu me u zbut qepa dhe qka të bëm puna, dhe thotë kjo është defekt profesional, miq, dhe thotë kur ki njerës shumë të prit për trajtime, tretmane, qështu shkon edhe buka, shkon shpejt. Zakonisht kërru tënë, Dafina, qëfar shtetje preferon me hongër, përsham një risotto, një pasta, okej, vatrat e këtyne janë Italie e kështu, po që ti në vendë ku ke uthu, ku ki qef me shku, veç me i provu që ato shqime? Zakonisht, më budë vashkoj, pushime. Qka të pëlqen atje? Pëlqen banim, pëlqen qëtësia, ndjena marahat. Ushqime, qëfar ushqime zakonisht? Gjatë verës, zakonisht... Deti. Normal që detit. Ski qka në tjetër atjera. Ski qka edhe në bregdet, sigurisht nuk ha, është gjuna me hongër diçka tjetër. Gjuna është diçka tjetër. Ushime tjera nga këto mjaftë. O konsumoj. I kemi ushime tona tradicionale, në ndërko edhe në pjesën ku unë kam vendosur patatët. Kanë fillu me vlu ujtë. Edhe po vjen një erë e mirë, një erë shumë e mirë po vjen prej pjesës ku Dafina është të përgatit risotën. Edhe kështu kur folim shumë, normalisht edhe na nxehet vaji, pak së tepër dhe duhet me frit. Që mos më uskuq shumë qepa. Baklavat për bajram, do me thonë Dafina i bën vetë. Nuk po hefshe kështu me zonë rëndë. Leqë e bëj për veti, po do të me bëj edhe për... Për kënë e bëj Dafin? A më nëshë më mështi në rëndë? Zakonisht e bëj edhe për momin, e bëj për asistentën ta, Dina. E përshëndesim shumë Dinën, cilë e kemi rrafa kamerave. Êshtë kroj jem i djatë, shtë që qatë që kam me Dinën, non-stop jam. Baklava ti përmene, po qëfar baklava, se sot kemi shumë lojshmërit baklavave, kemi të mështjelur shtërë. Nëjse, petë nuk i gatuj vetë, po i marë të gatshme, po vesh për bërstë, mas ne i marë zakon e shkeksa të blu, ora, po, buterin dhe këto sigurisht i qitë pashmangshme. Ndullë prej me. Kokos se me sa di... Jo, kokos si unë nuk përdori.
Fistek. Fistekët, baklova me fistek është jashtë zakonshme. Sa merë koni baklov me pjetë gatshme, me u pjekë, se këtë esenca formula një baklovet mirë është në shporet edhe në shërbet. Jo. Ja ko marë dorën, kështë që... Sa vënon me pjekë zakonisht? Urna? Sa vënon me pjekë ti baklovet? Sa vënon, një orë e gjysë. Një orë e gjysë. Me pjetat e baklovës, i lynë me buter, e bën pjesën e keksa blum, fëstekut, arat, i blum krejtë komplet, e merë një pet e lynë me buter, masa e merë edhe një pet tjetër, prap me buter e merë ato pjesë plazma, arra, fëstek, e merë pjesën e tolusës, e bën tolus, e rru dhe qatë dëpsia dhe krejtë mbutë. Ko ka dorë sot me zgjatë emisionin me boa dhe një baklavë. Shumë e mirë, shumë e sheshme. Po besoj që herat tjera kur të fësojmë në studio, sezonin tjetër, e bojmë... Që kurde që jam herat tjetër... E bojmë baklavë. E bojmë baklavë. Së mu ka kujtu ma i rëtë. Jo, shumë mirë që kësë gjithë me boa risotën, po sepse kena mjaft edicionet tashme të realizimit, ku kena me i boa dhe recita tjera. Në ndërkohë, unë po e hedhi edhe qepën. E lamë mos kuq pak dhe shtojmë edhe furdhat. Deri sa këto të mija të bohen, da fina paska me kry, po që na kemi ku. Në këto tepsi kemi vendosë të cilën patate, në këto tepsi të mufincave, edhe kemi me i shtyp pakës, me një gotë ose qëfar do mjeti që kene të kuzhinës që ju mundëson me sa me u hapë, edhe në brenda këtyre kemi meshtu sasin prej qepës, këpurdhës, kashkavallit dhe furës. Kër jemi të fura, ne shkojmë të dafina dhe e lëshojmë furën, sepse aty e kemi. Kuzhinë, dafin do të më të shfrydzu furën gjithë qysh, për pak shumë pak minuta, mëse e mirë po vjenera. Perfekt, po vjen njëra, po bëse që kamë rëmonat dhe që në të marë këtë pamje. Ky rozmarini e ka rolin e vetë në ushqimet e detit. Se dia keni, në rozmarinin me vendosë në për lule, ose në për bashkë që thimë na jashtë kurim, po i largoj ke insektet. Rozmarini dhe bërzullëk, nëse mjellë për rrëth lulleve, terasave, ose ku do që tiren, zakonisht mërami e dinë më nashka këtu probleme, po largëshin këto insekte, kështu që unë veqe kom bo një veprim të tilë dhe nuk kam probleme në insekte. Që që dëmë, që ki komi një lulla. Jo këtë. Dhe të ndëgjënë mamja. Se di aftë në ngu. Ajo merët me lule. Êshtë edhe ka, di qëfar efekti ka. Nuk afronë ma insekt, sidomos mickojat, prej të cilave sidomos ma dveshlit vajza ime hek jashtë zakone shumë. Kështu që kjo ish një dezinsektim në vete efekti i rozmarinit. Sasin e orizit, a e matë me diqka zakoneshtë? Zakonisht e di kështë prapër. Sepse pojmë për një person, po. E marë një pjatë dvogët, si kjo për shampë. Logaritën 2 e gjysë. Po. So ajle në zakonisht orizni për mësë me hubë formën e kokrës me uzi? Dere sa të shohë që është e zbutëne. Po jo e fort. Jo e fort. A i hedhë vaj gjatë kohës a zjetë? Për mësë me u katë. Era po vjen shumë e mirë të pjesa jote, jashtë zakonisht e mirë. Rozmarini është i mirë edhe për flok, a përdorët në tretmanet e juja, në i kozmetik, diçka që... Jo, rozmarina jo nuk kemi, na. Na te babore e ka lullën rozë, shtu që... Si... Si logo, si identifikohet. Si logo e tjua është aman lulla, të rënda fili. Recita jo të është recita shumë e shpejt, po ti e ma shpejt se recita që merë ku, që na i merë zakonisht kuën me përgadit. Po du me të abua një pytje, mi u këthyt ashtë estetikës, sa ki kërkesa nga mosha të reja, vajza të reja këtë rast.
Mosha të reja, nga mosha 18, normal që fillojnë edhe depilimi me laser, edhe pse tash edhe mosha të reja, sepse zhvillimi është shumë ai hershëm, edhe po fillojnë shumë herët, edhe pse ka shumë herët që fillojnë edhe të egzagerohen shumë a shumë, po, po nuk i kisha rekomandu shumë herët se mjafton me kohën. Nga mosha 25 vjetë, normal mund me fillu për shembl me botox filler. 25 vjetë? Mundët me fillu. Edhe pse 30 dhe 30 është në regull. E, a ka rase që te jo vinë, po me mosha shumë atë vogla, shumë atë reja? Ka shumë mosha më atë vogla, për shembl në moshën 18, pa pranin e prindit nuk e marim. Qka do që donë me intervenu, pa pranin e prindit nuk e marim. Asnej, për shembl depilimi me laser, kemi klijente që është edhe 13 vjetë, që ka fillu cikli shumë a herë, u regulu, probleme hormonale nuk ka, por edhe pse nëse vjen ajo klientja shumë a herë, për shembl 13 vjetë, do të kemi parasysh që hormonet e ajo janë në lëvizje, dhe nuk mund të themi që për shembl 6 dhe në 8 seanca, zhduken kimet, ose dhe në 10 seanca, këtë varët, zhvillimi hormonal qysh është. Pytja saksisht ka që a lejot, për këtë arsye sepse besoj shumë njerëz, e shumë nana, e shumë të tjerë, befason shpesher me moshat të reja që nga jo profesionistit e kryen këtë punë dhe fare nuk ju intereson problemet ansore. Kështu që po më vjen mirë që ju nuk pranoni pa pranin e prindit. Jo, pa pranin e prindit, jo. Në edhe kur të vim, për shembl, në kemi një loj kontrate që para prakesht ne normal që i tregojmë klientit dhe gjdo detaj, për shembl si realizohet laseri, sa seansa duhet, normal, klienti kur vjen fillimisht, pyesin mënyrën e depilimit deri tani, një lukë më duhet. Po që aty në fjokë e ki? Nuk e gjithë. Hajtë se më në pisë kështë. Pyesin mënyrën e depilimit, me qka është depilu dere tani, nëse është depilu me dyll, normalisht që duhet seansa ma tepe, shkon dheri 10-12 seansa që realizohen çdo 4-5 javë. Pastaj, tregohet klientit që kur marë herën ardhshme, seansat realizohen çdo 4 javë, nga seansa e parë vrejat rezultate, dikon dhe i dhe 15% kime bin, një natë për para duhet mi hek kimet me bec, nuk para qatë problem nëse ekspozohet në djel, nëse shkën solarium, nëse ekspozohet kudo në pushem, në përshambull në detit, ashtë sezona verës. Ate që realizohet laseri klientja nuk bën mu ekspozu në djel vetëm adet, nuk bën në palestër përshka klagështi strupore, që nëse, ose edhe nuk bën mu pastru. Nëse pastruat klientja, mësnej, qimet nuk arrin të thohën, dhe ato rigeneruhëm. Sa është rizikshme me u përdor laseri shpesh? Nuk ka asë një efekt ansor. Edhe a duhet njerëzit me qenë profesionist, ata sepse edhim nxehtësin që ka... Normal, normal, që njerëzit që realizojnë laser, duhet me konë të manë profesionalisht. Po ne shohim shpesh. Jo, për shembl të marim një laser, të ablejmë edhe hajde, për shkojnë, për shkojnë, për shkojnë, për shkojnë, se normal që mundet për shembl më djegë lëkura, puna energjisë rritë, duhet me ditë i sopja bën energjin, po kursantët të unë, nësa e përfundojnë jam shumë nënstop e hapër me to, edhe në basit e përfundojnë trajnimin, nënstop të rendafin, më ka ndodhë që shto se kom pyt klientja që shto, që ka me bojë, që ka me thonë, po prap jam e hapër me këtë klienta, që dhe që bojnë në jam mastinë. Që dhe që kryin trajnime, të ashte së fundme, ne kemi pas edhe një bashkëpunim me
shkollën Stefan Gjeqop, tashi që u hop estetika, fusha estetikës atë. Mas ne të gjithë praktikantët që janë të interesume të vazhdojnë praktikën, ne jemi të hopër si qëndër. Tani e kemi një kursonte atë që vazhdojnë të merë përvoja praktikët të një. Apo të pengon avulli i... Pak. I orizit, po duket që jemi shumë gati, në të njëtën ko edhe unë e kam si të gatshme, dhe tani, deri sa ti afrojmë unë dhe Dafina, recetat shkëputmi për pak nga studio e sheshëm dhe këthejemi për sëri për të rifiluar me biseden dhe me recetat. Vazhdojnë të qëndroni me ne. Dhe u këthujem prapë në studio, si që po e sheni. Unë dhe Dafina jemi pëthuaj se në fond. Dafina përveq që ka përmledh mire recetën, e ka fshi dhe kuzhinën. Edhe para se me ka luti Dafina, unë do na gjithësi me përfundu, sepse kom e shku tash me i fut në furë. Kështu që sa jam në këtë pjesë, po e përfundoj, po i shtoj këpurdhat të cilat i kemi me qep, se cilës patate, sipër, se cilës kështu. Është receta shumë e thjeshtë, po është shumë e shishme, për një vakt që mundi me kombinu me një copë mishë, ose edhe vetëm kështu. Varsisht sa jeni marakli me hongër, dikujt nuk i delve që kjo dhe nuk i paramendon me ullë në trez me kaqë ushqim, por që është një shtesë e mirë për çfarë do recete që mund të keni, qoftë me file të pule, por qoftë edhe me një peshk, është pakës ma ndryshe kombinimi që mundi me bëa këtë rast. Patati është diçka që na e jep mundësinë me eksperimentu dhe me gatu qëfar do lloj recete me të. Dhe kaq, si për tyre, kanë mjaftushëm piper, kanë mjaftushëm kryp, i hedhim edhe kashkavalin, sepse kanë më bëa më krokante. Mundin edhe në tepsi me forma tjera, varsisht sa dëshironi me i zi patatet, këtë rast unë i kom zi pakës ose mesatarisht. Dhe vetëm 5 minuta sa me ushkri kashkavalli dhe me unë gjitë pjesa e përbërzve me zveti. Okej. Dikujt ma pak e dikujt ma shumë. Qysht e ka na fakën, me hangër dhe tonën e fusim në furë dhe Dafinës. Falim dhe Dafinës. Dheri sa Dafina përgadit dhe flasim pak për Dafinën edhe pjesa e tepsis përgaditët. Bravo! Po është që e një detajiste. Maraklike me gatu, maraklike me trajtu, maraklike me në pastërti. Ta shumë pak amërmanat kështu edhe në tigan, sepse ka në gjyra shumë të mira dhe duket që i kezi aqë sa me rujtë formën. Tu e servu e tu bisedu, po mund është me fillu me servu. Profesioni jëtë është diktu nga ndonjë rëthan tjetër, apo prej e vogël ke qenë maraklike me trajtu pjesën estetikës? Si fëmijë, ndërroja të kisha një biznes time. Filova studimet në infermjeri dhe gjithë mund fokusën e kisha të estetika. Që të filloj të mendoja për gjinin femërore, që gjithë femën të fillan të duket bukër, të jetë përmbushur me vetën, të jetë përmbushur, dhe filova
përfundova studimet, fillova trajnimet në Evropë, në Gjermani kam përfunduar pjesën e depilimit e laser, pjesën e trajnimet, pastaj fillova edhe me trajnimet rreth fytyrës, ku edhe mora përfaqësinë e kozmetikës gjermane pa bërë. Më pas, duke hulumtuar, neve që startuam me depilim e laser, morëm pjesën e tretmoneve të fytyrës, trajnimet të fytyrës, pas taj... Gradualisht, morëm edhe pjesën e alfa laseret, lasera. Kështu që merëm edhe me shqitjen e aparaturave për depilim e laser, për tretmone trupit, për dopse. Që... A ke pas nëjë ndër tjetër krejt kontrast me këto që ti e bën tash? Shambull me qenë mjeke, me qenë mësimdhënëse, ose diçka që hamendësoj, por që... Kam filluar unë si infermira dhe punon, filluar si infermire, po të e po që... Kërkesa të tregu. Kërkesat e famës janë të estetika dhe mora. Qa të kush kërkesa, kush të parja. Dhe pas taj fillova me estetikë. Shumë mirë, pjata joteve që ka përfundu, ta afrojmë të pjesë, po i largoj dhe produktet me qëllim që të shihet. Ka ndrujt, po të uaj se si cila ka rujt pamjen. Perfekt. Po e nëzjerë edhe unë tepsin me patatët e mija, të shonë nëse vëqë e kemi, po, kemi shu temperaturën shumë knallë dhe na kam përfundu shpejt. Po e vendosi këtu afër te, Dafin, vetëm e nëzjerim një... Po pa probleme që është shumë nëzit. E marim edhe një pjot, të marrë këtu prej anës tëne, dhe t'i servojmë bashkarisht, sepse jemi në fund të emisionit. Duke se është një kombinim, deri dikun, i recetave tënës dhe... Shkojnë, kush se hanë rizin, i hanë këto patatët e mbushura. Edhe ashtë patatët, me fruta deti, shkojnë. E qka së shkojnë, që tash e kemi pakës nëzet, po të nëtoj mos me e prish. Okej, forma gjithësësi mundët pak me u... Me nxjerë edhe një. Dhe ja, dy super receta për këtë të djele që ju rekomandojmë se cilit që e ka ndjekur shishëm me i konsumu po dalë në anën time. Krejt në fund, Dafin, ki diqka për... Pavarësisht kush jemi, duhet gjithësi të kemi aftësi edhe kulinare. Normal, çdo famën, pavarësisht që duket bukur, duhet me pas edhe atë pjesën e pastërtis, përgatitjes të ushqimit, na edhe pse punojmë, normal që duhet me pas ku edhe për... Për shtëpinë, për gjithësika tjetër. Faleminderit shumë, Dafina. Nuk mundam me prit në stoveq të gatshme çdo sen, kështu që... është ma shëndashme, normal që është ma shëndashme. Gjdo sanë që përgatitët dhe është ma shëndashme, se morim jashtë. Faleminderit shumë, Dafina, që ke qenë me ne. Faleminderit për jube, faleminderit për ftesën, ishte knatësi. Knatësi edhe për neve, gjithësi me pasi kanësi ju, me gjithë të këshila. Dhe shikus të televizionit Duga Gjini, faleminderit që keni qëndruar me ne, jo vetëm sot, po prej kur është
ka filluar emisioni Sheshëm dhe nga këtu, nga studio e emisionit Sheshëm, për këtë sezon ju përshëndesim dhe sigurisht shihemi në shtator me mysafir të ri dhe me recita të reja gjithësi. Po që një verë të mirë dhe mos arroni me u rikthy. Së mbrok, mua ju. Ju vetëm në Sheshëm, por edhe me ndjek të gjitha programet e verës të televizionit Duka Gjini. Deri në shtator nga unë dhe nga gjithë stafi i Sheshëm, ju përshëndesim po gjithësit nga mysafirja ime. Shihemi. Andjetë.